Mirëmbrëma, mirë se vini në ora e fundit. Me fatë thuaj se të njëjta në arest, njëri në burg dhe tjetri në shtëpi, Meta dhe Berisha do të bashkojnë militantët të martën pasdite në protestën që kanë lajmëruar se do të blokojnë disa nye kyçe të rrugëve të vendit. Kreu Demokrat është i vendosur që mbështetësit e Metës do t'i ketë gati për protest, por për koalicionin e zgjedhjen do nëse thotë se mbetet i hapur ende nuk ka asnjë përgjigje. Prangosja e Ilir Metës njafë më parë duket se do të bashkoj edhe më fort dy partit aleate në protestën e pasdites të martës. Me Metën në paraburgim dhe Berishën e izoluar në shtëpi, PD dhe PL do të jenë në rrugë në disa nye kryesore e kyçe të vendit që lidhen me Tiranën të martën. Por kur ngrihet diskutimi për koalicion për zgjedhjet, përgjigje nuk është kaq e prerë, nëse do të jenë apo jo bashk. Çështja e koalicioneve e koalicionit është një çështje e hapur, Partia Demokratike qëndron e hapur ndaj aleatëve të vet, Partia e Lirisë është një parti aleate. Ilir Meta është një burgosur politik. Kurse Liberisha pa logo e vul para qershorit kërkoi ndihmën e Ilir Metës, ky i fundit nuk e kurseu flamurin e tij për të strehuar kandidatët demokrat. Si në zgjedhjet e pjesme të marsit të 2022-shit, apo ato lokale një vit më vonë. Me Ilir Metën në arrest shtëpie pritet të shikohet, nëse alianca e tyre do të vijojë, pavarësisht se deri më tani, as vetë kreu i PL-s sa ishte në liri, nuk e dha një përgjigje të qartë. Partia Demokratike njofton policinë se do të bllokojë disa akse nacionale në vend të martën si pjesë e një proteste. Policia thot se ka marrë njoftimin, por se do të vëzhgoj protestën, pasi ajo thot se blokimi rrugëve përbën vepër penale dhe do të mbaj përgjegjës organizatorët. Opozita ka paralajmëruar blokim rrugësh dhe nyesh kryesore në disa qytete të vendit pas ditën e të martës. Në vazhdim të skenarit të saj të mosbindjes civile, pas protestës me Molotov në Tiranë më 7 tetor. Policia e shtetit është njoftuar zyrtarisht nga Partia Demokratike për këtë protest blokuese. Në një reagim për ABC News, drejtoria e përgjithshme e policisë thotë se pavarësisht të drejtës për tubim blokimi rrugës përbën vepër penale, policia e shtetit sqaron se merr parasysh vetëm garantimin e tubimeve që nuk bllokojnë lëvizjen e lirë të automjeteve dhe qytetarëve. Policia e shtetit do të garantojë të drejtën e tubimit, por bllokimi rrugëve është vepër penale, për këtë janë njoftuar të gjithë organizatorët që do të mbajnë përgjegjësi në rast shkelje të ligjit. Sipas ligjit, për veprën penale të bllokimit të rrugëve ka një dënim nga gjop deri në 3 vjet heqje lirie. Në kryeqytet është paralajmëruar bllokimi mbikalimit të kthesës së Kamzës, një pikë kyçe për hyrje në Tiranë. Policia e shtetit ka ndërmarrë masa që në rast bllokimi të devijojë qarkullimin automjeteve në rrugë alternative. Ndërko, policia apelon qytetarë që duan të udhëtojnë drejt rinasit të arrinë në aeroport para orës 17 të së martës, ose të përdorin rrugët alternativ për të mbërritur në kohë. Si pas njoftimit të Partisë Demokratike do të ketë blokim edhe në akset kryesore në qarqit të tjera. Ndërko, policia e shtetit ka mobilizuar forcat e ndërhyrjes së shpejt, efektiv të forcave të rendit, si dhe repartët Shqiponia për mbarvajtjen e kësaj proteste. Mënyra e bërjes së protestës nga opozita nuk është diçka e re. Blokimin e rrugëve kanë pasur socialistët në vitin 2010, ndërsa demokratët në vitin 2019. Ajo çka duket ndryshe, qëndrimi i policisë së shtetit. Blokimi i rrugëve kombëtare ka qenë gjithnjë vepër penale, por si duket tani policia e shtetit e ka ulur nivelin e tolerancës për shkeljet e përsëriturave të militantëve të Berishës e tani të Ilir Metës në burg. Nga mbikalimi i Kamzës për ABC News, Ervin Leka. Dhe pikërisht një javë pas arrestimit të tij, Ilir Meta ka lëshuar një mesazh të gjatë nga burgu. Ai thotë se është rrëmbyer në rrugë dhe e krahason veten me ish liderin italian të viteve 60, Aldo Moro. Sërish sulmoi SPAK dhe tre prokurorët e dosjes së tij, ndërsa tha se nuk ka asnjë lidhje me çështjen Çesdia, për të cilën ai akuzohet. Për shpenzimet dhe pasuritë e bat deklaruara, fajin ja la sërish ish bashortes së tij. Një javë nga arrestimi i tij në rrugë në Tiranë, Ilir Meta nisi mbrojtjen përmes rrjeteve sociale në pamundësi të mjeteve të tjera. E para ishte mënyra e prangrosjes që Meta preferoi ta krahasoi veten me një politikan italian, ish kryeministër në disa mandate dhe poste ministrore, Aldo Moro. A nuk e rrëmbyen dhe Aldo Moro, brigadat e kuqe me uniform policie, do t'i pyesja të gjitha ta pseudo-analist, që janë të shqetsuar nga kundërshtimi im ndaj këtij akti kriminal dhe mafioz, pas një dokument juridik. Pa etik
dhe duke përdorur një forcë kafshërore që vjen nga instiktet shtazore të atij që i urdhëron. Kreu i Partisë së Lirisë përmend gjetjet e dosjes së tij. Mbrojtja është përmes siç bashkëshortes Monika Kryemadhi, që e përmend jo një herë në këtë reagim të tij. Bëhet fjalë për 15.000 euro total në 20 vite hetimi. Më duhet të sqaroj se kjo ka ardhur për shkak të garancive të pavërteta nga ish-bashortja ime, se çdo gjë ishte paguar e deklaruar sipas ligjit. Pastaj çdo gjë tjetër ishte vetëm një makinacion për të më veshur mua përgjegjësi që nuk më takojnë pasi me procesin e deklarimit të pasurisë apo shpenzimeve shëndetësore dhe mjekësore merrej ish-gruaja ime në mirë besim të plot, duke patur dhe avokatin dhe noteren për këto çështje, por edhe shumicën e pronave. Edhe në rastin e emrave të biznesmenve, Meta adresoi akuzë te Kryemadhi. Më duhet të distancojmë në veri nga aludimet dhe insinuatat që bën spaku nga tabulatet e telefonave të sekuestruara ish-bashortesime se unë kam ndikuar në favor të biznesmenit shqiptaro-amerikan Adrian Shatku dhe kam qenë në djeni të përfitimeve nga ish-bashortja ime. Meta u distancua gjithashtu dhe nga akuzat për çezdia duke thënë se nuk ka asnjë lidhje me to, e po ashtu ai shkruan se nuk ka dieni për asnjë shkelje që ka të bëjë me lobimin në SBA. 102 kontener me mbetje të dala nga kompania Kurum dhe që dyshohet se mund të jenë të rrezikshme dhe që ishin nisur drejt Tajlandës në muajin gusht janë rikthyer sërish në portin e Durrësit. Prokuroria e Durrësit që ka nisur hetim për këtë çështje ka urdhëruar sekuestrimin e 102 kontenerëve për të verifikuar përmbajtjen e tyre. Ania Moliva, e cila ktheu nga Tajlanda 102 kontenier që dyshohet se përmbajnë mbetje të rrezikshme, pritet të ankorohet në portin e Durrësit. Policia dhe kapiteneria e portit po bashkëveprojnë me njëra tjetrën, ndërsa autoriteti portual po bën gati kalatat për të dhënë hapësirë këtyre kontenierëve, ndonse nuk ka ende një orar të përcaktuar se kur do të bëhet ankorimi. Ne jemi 95% të sigurt që kontenierët përmbajnë mbetje të rrezikshme. Mbetje duhet shkojnë në mënyrë definitive në një landfill që është për mbetje të tilla. Drejtori ekzekutiv i Biazel Action Network, Jim Packett, në një prononcim për mediat, kërkoi analist të plot për këto mbetje të rrezikshme që kanë dalë nga Kurum në Elbasan. Prokuroria e Durrësit që ka nisur hetim për çështjen ka urdhëruar sekuestrimin e këtyre kontenierëve dhe kërkon moshapjen e tyre. Kampionet të mbetjeve pritet të merren për analiza për të verifikuar kështu përmbajtjen. Artur Roshi, kreu i Partisë Balli Kombëtar, është thirrur sot në SPAK pas daljes nga prokuroria e posaçme. Ai tha se kishte dhënë sqarime lidhur me një kallëzim për një ndërtim pa leje në Saran në kohën kur ka qenë deputet. Gjykata e posaçme ka shpallur fajtori ish-kryeplakun e Brzullës në Tiranë Agim Loci pasi akuzoi se kishte bler vota në favor të vajzës së tij që ishte pjesë e listës së kandidatëve për Këshillin Bashkiak si pjesë e koalicionit Bashk Fitojmë. Loci u dënua me një vit burg, por gjykata vendosi pezullimin e vendimit dhe dënimin përfundimtar 80 orë punë në shërbim të komunitetit. Ai u shpall fajtor për akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Bëhet fjalë për zgjedhjet lokale të 14 maj 2023. Ku vajza e ish-kryeplakut kandidonte për këshilltare me koalicionin Berisha Meta dhe Loci kishte paguar 10.000 lek një qytetari që të votonte për të. Gjykata e posaçme ka pranuar kërkesën e SPAK për pushimin e hetimeve për konfliktin e ndodhur në parlament një vit më parë mes deputetëve Bledion Albati dhe Vullnet Sinaj. Sipas SPAK nuk provohet ekzistenca e veprës penale të goditjes për shkak të detyrës. Apeli i gjukatës posaçme vendosi rishqyrtimi nga kjo gjukatë çështjes inceneratorit të Fierit. Apeli pranoi kërkesën e SPAK për të dëgjuar disa dëshmimtar. Gjukata kishte shpallur të pafajshëm tre nga personat e martë pandehur nga SPAK për këtë dosje, ndërsa ka dënuar me burg ish-ministrin Lefter Koka dhe varësin e tij Alçi Bllako. Qeveria ka parashikuar një nga buxhetet më të mëdhenj në histori për vitin e ardhshëm, që përkon të jetë edhe vit elektoral. Sipas draftit të publikuar, buxheti për 2025 planifikohet të arrijë në 8.2 miliard euro, apo rreth 600 milion euro më shumë se buxheti i këtij viti. Qeveria ka parashikuar rritjen e financimeve në investimet publike me rëndësi strategjike dhe të lidhura me planin e rritjes së Bashkimit Evropian.
Projekt buxheti për vitin e ardhshëm pritet të jetë më i madhi i viteve të fundit. Shpenzimet për vitin 2025 parashikohen në vlerën e 8.2 miliard eurove ose 822.7 miliard lek, duke pësuar një rritje të konsiderueshme me të paktën 600 milion euro krahasuar me këtë vit. Sipas draftit të sapo zbardhur, parashikohet që të vijojë financimi një vëllimi të konsiderueshëm investimesh publike, mesatarisht 6.1% e prodhimit të brendshëm bruto, të cila do të përqendrohen në financimin e projekteve me rëndësi strategjike dhe të lidhura me planin e rritjes së BE-s. Shpenzimet e planifikuara i kushtojnë vëmendje të veçantë digitalizimit, transportit, sigurisë kombëtare, shëndetësisë, arsimit, bujqësisë dhe zhvillimit rural. Në projekt buxhetin e vitit 2025, programimi të ardhurave buxhetore bazohet në përmirësimin e administrimit fiskal dhe minimizimin e informalitetit në ekonomi. Të ardhurat buxhetore për vitin 2025 parashikohen në masën 754.6 miliard lek ose 28.8% e PBB-s. Krahasuar me planin e rishikuar për këtë vit, të ardhurat buxhetore parashikohen me një rritje prej 40.6 miliard lekësh. Po ashtu, qeveria parashikon ulje të konsiderueshme të nivelit të borxhit publik në rreth 55.8% për vitin 2025. Për vitin e ardhshëm është parashikuar edhe fondi për indeksimin e pensioneve në shumën prej 1.6 miliard lekësh, ndërsa bonusi për fundin e vitit do të jetë 3.75 miliard lek. Ekonomia e vendit parashikohet që të rritet gjatë periudhës 2025-2027, mesatarisht në nivelin 3.9%, e ndikuar kryesisht nga kërkesa e brendshme, nga rritja e mëtejshme e konsumit privat, ashtu edhe nga investimet në infrastruktur, si dhe zhvillimi sektorve strategjik si turizmi. Në stacioni elektrik i Lezhës po i nështrohet një rekonstruksioni të plot duke përmirësuar furnizimin me energji për 40.000 abonentë. Ky nën stacion është ndërtuar në vitin 1960 dhe që prej asaj kohe ka pasur ndërhyrje të pjeshme, por asnjëherë një rekonstruksion të plot. 40.000 abonentë të qarkut Lezhë do të marrin një furnizim më cilësor me energji elektrike. Zëvendës kryeministri Belinda Balluku ka inspektuar punimet e nën stacionit elektrik në këtë qytet, që do t'i vijë në ndihmë sidomos bizneseve gjatë sezonit të verës. Dyfishim i kapaciteteve në nën stacion, jo vetëm për të akomoduar të gjithë nevojat e qytetit, edhe ato të zonës Shëngjinit, duke pasur parasysh se ka një kërkesë të shtuar, por edhe planet e tjera që keni për ndërtim në zonën e Bregdetit. Në zonën e Lezhës është ndërhyrë më herët edhe për rikonstruksionin e disa kabinave të tjera elektrike, si dhe në ndërtimin e disa të rejave. Këtu kemi rikonstruktuar 23 kabina dhe kemi ndërtuar 23 kabina të tjera të reja, pra nga fillimi, dhe nga ana tjetër kemi aplikuar dhe kemi shtruar 20 km linjë të re, 20 km të tensionit mesëm dhe kemi ndërtuar 20 km të tjera përsisht linjët tensionit turit ABC. Investimi në nën stacionin e Lezhës bën të mundur eliminimin e ndërprerjeve të energjisë elektrike për shkak të defekteve. Mirë me mua në një komunikim të drejtë për drejtë bashkohet deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, zoti Sem Berisha. Zoti Berisha, mirë mbrëma, kënaqësi t'ju kem drejtë për drejtë në ora e fundit. Mirëmbrëma edhe për ju. Zoti Berisha, pse presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, gjatë takimit që pati me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani, u shpreh se sankcionet ndaj Kosovës nuk do të hiqen pasi vetë Kosova ka shumë punë për të bërë deri në heqjen e tyre? Po tani dihet se ato sankcione vuren për një arsye të theksuar, arsye e cila pastaj solli edhe në marrëveshje e Bratislavës me disa detyrime për Kosovën, e të cilat ende nuk janë përmbushur, apo ne i bëm zgjedhjet, mirëpo ato zgjedhje ishin përshkrim, edhe pse ishin legale, kushtetuese, kanë rregull, ashtu u vlerësuan, nuk e kanë atë legitimitetin politik, prandaj edhe erdhi te marrëveshja e Bratislavës që pranuan ato tre kushtet kryesore, një ndër to ishin edhe zgjedhjet e përsëritja atyre, dhe tani jemi në një situatë kur është vlerësuar se Kosova nuk ka bërë sa duhet në përmbushjen e disa kushteve të caktuara, të cilat zonja von der Leyen dhe i ka theksuar si që janë
reformat në sektorin e sondimit të ligjit. Kur të flasë për sektorin e sondimit të ligjit, jo në zbatimin e ligjit pozitiv, por fjala është për sondim të ligjit. Pastaj ka thënë, si kusht tjetër ka përmendë dhe çështën e reformës që kanë të bëjnë me luftën e kundër korupcionit, edhe këtu s'po flasim për korupcion individesh apo personash të caktuar nga jeta civile dhe shoqëria, por korupcionit institucional në institucione. Tashti jemi dëshmitar të kesh përdrimeve, kesh menaxhime dhe vjedhjes së hapur në shumë sektor të qeverisë, kontrata njëbërimore, pastaj nepotizmit, kapjes së shtetit, kontrollit medjave, gjykimit besa, pastaj tender njëbërimore të shumë që kanë kapë shifra miliardshe, edhe tendenca për kontrollin institucioneve të sigurisë, instrumentalizimin e fshekezëve të policisë Kosovës, pastaj do të thonë kryesisht për agjendë elektorale për krijuar atë populizmin që po i nevojitet. Pastaj bisedat edhe marrëveshjet me persona që në listën e zezë Shebeave, po ashtu për bëjnë një kërcënim serioz, të cilin e lexojnë Shebeat, sepse imagjinoni sikur ky grupi i Banskës të kishte shoferuar dhe të kishte goditur ta zëm ambasadën amerikane. Dhe më vonë rezultate se përfaqësues të shtetit dhe udhëhesja e deputetëve, edhe ministra të caktuar, edhe vetë kryeministri kanë koketuar me kriminal të listës së zezë Shebeave. Kjo dhe të është e ndim për involvimi drejt për drejt në atë vakte. Pastaj ka përmend po ashtu si kusht të mësërbësor edhe përmisimin e marrëdhënieve me Serbinë që përfshin zbatimin e të gjitha marrëveshjeve dhe si janë para kushte për të përfituar edhe nga i fondi i bashkimit evropian. Por zoti Berisha, çfarë mendoni ju se ka ndikuar në veçanti në vendosjen e sanksioneve të bashkimit evropian ndaj Kosovës dhe a mendoni se këto sankcione kanë ndikuar edhe drejt për drejt në ekonominë e vendit? Po tani, shefe, mungesa këtyre reformave, pastaj tensionet e vazhdueshme, ju dini nga shtatori 21 deri më sot, vazhdimisht ka atje një përsëritje, mënyrë të përsëritur, domethënë tensione. Qëndrimet e një pasnjëshme të pa koordinuara të Albin Kurtit, po thonë, në bashkimin evropian dhe shtetet bashkuara. Pikërisht është kjo ajo që ka, domethënë, mos harmonizimi veprimeve politike dhe marrje vendimesh që kanë sjellë atje tensione dhe s'kan qenë të harmonizuar me pranimin ushtarake dhe civile ndërkombëtare në vendin tonë, apo me aleatin kryesor që kemë Shebeat, kryesisht me dialogun për normalizim të marrëdhënieve, janë klarë dhe arsyet pse janë vendosur këto sanksione. Dhe tani jemi në një situatë, shepe, është një situatë të jetë e vështirë, të cilën ndoshta syri thjesht i qytetarëve nuk e lexon, mirë po, edhe sikur ti thua Serbisë ke katafat për të përmbushur këto detyrime, po e marrim po marrë një shembull element këtu. Të kek me i kryrë, me realizu zgjedhjet në veri dhe me i kthy serbët në institucione. Tani me marrëveshjen franko-gjermane dhe statutin e Zajednicës, e asociacionit me të komuna me shumë i serbe, këta kanë kriju një hapsirë të impaktit të drejt për drejt Serbisë, që ta pengoj këtë zhvillim tutje. Ja mund ta ilustroj. Aplikuam në Këshillin e Evropës, dërguan edhe letrë të tre liderët e shtetit se do t'i zbatojnë asociacionin dhe gjitha detyrimet nga marrëveshjet. Dhe çfarë ndodhi? U duhej që të bëheshin zgjedhjet në veri edhe pse u shkel kushtetuta me një dekret atje, u shpall një referendum dhe vuçiqi dha urdhër dhe ta sabotuan serbët. Pra, shef, ku të bllokojnë më një herë, tash kanë më na bllokuar gjëra elementare. S'kemë këtë tazam projektin, këtë fondacionin që është 6 miliardë, ku Kosova si pas ishte 2 miliardë ishte grante, 4 miliardë ishin kredit buta, Kosova planifikojt ishte kam bitja 100 milion të marë, dhe si do të me jarritë këtu? Duhet të cërë për kushte që i ka buë dhe zonja Kramon, jo vetëm Vëndërlejen, për kushte të ishin, dhe më thonë, përmbushja të turimeve që i konë nga të dialogu. Dhe tani është Serbia jetë që të pengon, nuk të lejan asë mi plëcu kushtet ose detyrimet që kemon nga dialogu. Që për shembul, unë e mora vishë zgjedhjet në veri, nuk të lejan mi mbajtë, sepse i bëndë zirë reserve dhe të sabotojnë. E ta është i dështimi nuk ojë Serbisë, dështimi joni, që s'po arrimë serve të integrojmë. Pra, këtu e kënë pru situatën me marveshtit që janë bërë, e kënë pru situatën që tani Serbia ta këti përë. Von der Leyen, përveç se presidentes, Vjosa Osmani u takua dhe me kryeministrin Albin Kurti. A mendoni se pas takimit me Von der Leyen, Kurti do ketë një qasje tjetër?
Po do duhej me u prit që burti ashtu si që u duk sikur, po mua, shife, kjo ma krejon gjithmonë për shtypin së është me agjendë. Dhe nuk mund të shmonget agjendës të sponsorve që kanë sidhë në pushtet dhe detyrimet që kanë ndaj këtyre agjendave, këtyre në sponsorve. Kush janë sponsorit e Albin Kurti dhe agjendave të ti? Një është të sigur se nuk janë nga Shtetet e Bashkuar të Amerikës, dy, nuk janë nga vendet mike nga Bashkimi Evropian, e tani, ju e patë, ju e dini se Hatshim tha që ka kundërshtuar ardhin e Lajçakit ndërvjetësues. Kurse Albin Kurti ka... Po derisa përjashtoni këto mundësi mbetet ose Rusia ose Serbia? Po ju lutem, dhe më thonë, është agjent që... Shefe një reagim, dhe më thonë, në vazhdimësi ki tensione dhe thirje se mund të ketë luftë dhe sulm nga Serbia. Dhe tani, kush ka interes të nëzit konflikt në regionin e Balkanit? Përveç Rusisë dhe satelitit saj Serbisë, apo dhe Iranit, atë lindjet mesme që përdojnë komplet në gradisullin arabik. Pra, kjo në asion në atës e agenda është të dyshimt. Përndaj, mune, këshive dhe duhej me prit nga kështë të reflektojmë, për duke një ofur këtës që është nej, si thonë një kokë dhe që vazhdimisht ka kryu të rëguar kërënesi në raport me sëgjërimet e aliatëve tonë, besoj se kjo prapë nuk do të nërmarë diçka për ta këthyrë kursin politikën cilin është vutë, sepse është pengja tyre në agenda. Për ndryshe, kjo që asë kërët është kishme në nënkuptu një angazhim ma serës në debatimin. E këtyre reforma që përna kërëjon, edhe ndështë ta një qasë ma konstruktive dhe në dialogun me Serbin, duke rujtë gjithë mund interesat e Kosovës dhe nacionale dhe interesat kushtetuse, fajtëse në uatë. Por, Zoti Berisha, çfarë reagimi ka në Kosovë dhe në veçantile të themi nga qeveria apo kryeministri Kurti, për letrën e Ali Ahmetit ku shpreh shqetësimin e thellë për planet e qeverisë të Shkupit për shfuqizimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, ku gjithashtu rrezikohet edhe gjuha shqipe. Tani, ligji për gjuhët atje është një cënim i drejtë për drejtë i marrëveshjes së mbi të cilën është ndërtuar konsensusi i paqes dhe i përpranimit të shqiptarëve si element shtet formues në Maqedoninë e Veriut. Pa shqiptarët si me këtë status të qytetarëve shtet formues në Maqedoninë e Veriut, atje nuk mund të ketë stabilitet. Historia e ruan të vërtetën e Maqedonisë dhe drejtave shqiptare në teritor, në aspekt në teknik, etnik dhe historik, por edhe komuniteteve tjera. Prandaj, Maqedonia me këto veprime, por rrezikon vetë qenjen dhe stabilitetin e Maqedonisë. Kurse, sa i përket qëndrimeve të Kurtit në raport me letra është qëtësim serios, sepse Zoti Ahmeti është një person që ka ecur bashkë me historinë e krijimit të tij realiteti të ri, edhe në Kosovë edhe në Maqedoni, dhe reagimi i Zotit Kurti, unë e pash që kishte një shqetësim të shfaqur publik, mendoj se ato formulimet teorike, doktrinore, se gjuha është të tregon identitetin e tjera, qëndrojnë. Mirë po ju, në frime në asaj që prafula ma herët, se kishte theksuar kështu, çdo përpjekje për të marginalizuar atë, dhe më thonë usjale për marveshën, dhe të hasë në rezistencë. Pra shifë e tashti, kjo është pjesë e qeverisës e tje. Levizja vetë vendosi dhe i konsorciumi partive që janë bashku në Maqedoninë e Veriut, dhe më thonë kraut të majtë, të Albin Kurtit, ata janë pjesë e qeverisës. Dhe si ka mundësi atër që duke shtenë pjesë e qeverisës leju në dvidej të kjo situatë. Dhe si ka mundësi tani, pikrish mbi këte, Zoti Kurti reagon se mund të ketë një rezistencë, fa rezistencë. Pra, shefe, interesi geostrategjik i Rusisë në këtë rast, është lindjet mesme për mes Iranit, gjitha shtetet për rrët Izraelit i ka vunë veprim për mes organizatat terroriste dhe aktiv terroriste. Në pjesën e Balkanit, pra po është një interes influencimi Rusë për një konflikt, dhe ju dini, u provua me Republika Srpskën dhe tendencën për secesion dhe ndarje, dhe pas vizitet Zotit Burns, si ndroj fjallë të i Dodika, si ka e me në tha, as njëherë s'ke me nduar. Pas taj u provua me Kosovën, gjithë sa herë që ka krizë dhe levizje kunder destabilitet qeverisës në Beograd, sa herë që rrezikohet Vučićit, Albin Kurti ka me inskenu një situatë tensionin veritë Kosovës, dhe të për të nëzirat nga situata. Mirë, tani në veritë Kosovës kemi një brez, atje një kilometr në bredi që e kontrolojnë forcat e NATO-s, këtë rast në Mbretërisë Bashkuar dhe vetë Fori, plus që janë njësitë tona për rendin e brendshëm. Pra është e pacinushme. Në malin e zdi, është kryetari kuvendit që është një prorusit deklaruar, dhe tani po provon atje me kriju një
kriz, deri te propozimi për heqet pa njohës pavarësisë Kosovës, e tjera provokimet, lloj der. Këtu në Maqedoni, tani po kriot prap një rrethon, ku zoti Kurti shkon deri aty sa thot se do të ketë një rezistencë. Pra, nga do shtetet që ne kemi leviz djeshëm, unë sot nuk guxoj me shku në Shkup me hyp në aeroplan edhe me shku në një vend të Evropës. Pra, na duhet me bërë rrugë rrotull, ta znam, kisha një rutinë nga Shkupi për Budapest, në matë parlamentin Evropian që unë bajt aty, dhe ne nuk hipem fatmirësisht, rastësisht, mirë po zoti Musa Gjaferi, ku erdhen me aeroplan, i kanë dalë 3 orë në Beograd. Ne ishim planifikur të utoj me atë aeroplan. Njëjtë e kjesë sot pas figurinë e qarkullimit Malzi, ne po mirë, thështë Malzi. Pra, këto e në rezultat i këti spektri politik tipit vetëvendosin Kosovë në Maqedoni dhe ati e Bazovicit në Maltezi. Tenden, pra, jënë bashkë autorë në krimin e krizave dhe me këto shprejt për rezistenca këta dione, dhe më thanë, kujti për shtatet kriza sot në Balkan ose ndi një konflikt në Balkan? Përveç Rusis, kujt tjetër? Zoti Berisha, pra, dua që me ju të flasë edhe për disa zhvillime që kanë ndodhur dhe pritet të ndodhin në fakt në Shqipëri. Si e konsideroni ju, zoti Berisha, arestimin e ish presidentit Meta? Po tani, shife, dhe atje të kju po interpretuat në format në ndryshme. Njerë po shife, në njëra onë e shofin, një masë e shofin si një hap nevojshëm për të luftu korupcionin dhe ndëshku abuzimin me pushtet. Kurse në anën tjetër janë ato pjesa që e shohin si veprim politik që e synon të adopsoj opozitën. Këto sillin drejt polarizime që nuk i ndihmojnë Shqipërisë dhe as nuk e ndihmojnë zhvillimin e demokracisë në atë vend. Mirë po, unë jam i prirë ta shoh, do të mendoj se të gjithë ne duhet jemi të prirë ta shohim, ashtu siç kisha me pa edhe në Sheveon një zhvillim ndër atje partijak, se duhet ta pranë nga prizmi i zbatimit të ligjit. Në kuptimin, jo zbatimit ligjit pozitiv, po sundimit të ligjit, që do të thotë patriotizëm kushtetus, në respektimin institucioneve. Ne duhet besojmë në drejtësi. Nëse humbim besimin në drejtësi, atëherë si do të zgjidhim problemet e drejtësisë? Me vetë qysi, apo ta bim kanunin e Laverisht atje, apo kanunin e Lek Dugazhinit, apo të variantin e Fuks, edhe tash të zgjidhim problemet me kanun, edhe po i shujmë institucionet demokratike, po i shujmë shtetin ligjor. Prandaj, unë mendoj se duhet besuar në drejtësi, duhet me besu në verdiktin e drejtësisë, përballja me drejtësi nuk është ndëjtur, në qoftë se me fakt argumentohet se ka involvim korrupsion apo në abuzim për shtetin këta dion, atëherë përgjigjen do të jetë drejtësia. Nuk mund ta paraqyjojmë se ajo s'na përshtatet ne. Ndërkohë ju, zoti Berisha, jeni deputet i Partisë Demokratike të Kosovës. Ndaj dhe unë dua t'ju pyes ju se çfarë do të sillte mosbindja civile në fakt e thirrur nesër në Tiranë nga Partia Demokratike këtu me bllokimin e rrugëve ku kryesisht disa nga kërkesat e Partisë Demokratike të Shqipërisë janë lirimi nga aresti i zotit Berisha, lirimi nga burgu i zotit Meta dhe gjithashtu qeveria teknike. Po tani kjo mund të shkaktoj tensione të larta politike dhe për të tjerë tash do të ishin ndoshta një shenjë e qartë në paknasie civile. Gjithmonë në sektori shërbejnë avancimit demokracisë, sundimit ligjit, apo në garantimit e lirive dhe drejtave dhe themelorës që mund të jenë shkelur ose jo në atë shëshri. Për shtaj, ne du të flasim me në gjunë racionale dhe pra me gjunë e ligjit dhe kushtetutës. Tani, une e kuptoj se atje ka tensione për shkak se politika është tejet e kontaminuar tashtë 35 vita sa u bënë tranzicion, është ende Shqipëria posilit tranzicionit. Mirë po, unë besoj se ne duhet të besojmë partnerëve ndërkombëtarë, duhet të besojmë drejtësisë dhe tensionet qytetare, vetëm në qoftë se i shërbejnë avancimit dhe zhvillimit të demokracisë e kanë kuptimin e vetë. Qeveria teknike është çështje kompromisit. Në demokraci jo çdo herë gjërat duhet vendosen me numrin ose me arrogancën e numrave në kuvend. Mendoj se kompromisi është shumë dhe konsensusi që mund të arrihet është shumë më i mirë për ta shëruar demokracinë dhe për të ecur përpara si shoqëri. Unë nuk e shoh përbashkëta kërkesën, domethënë gjithëpërfshirës, do të thotë rreth zotit Berisha dhe Metës. Këta janë dy personalitete që kanë operuar ndarës në partijë dhe pushtetet e kaluara deri ka fundi dhe dijen përgjegjësitë së cilit. Prandaj këto duhet trajtuar ndarës si tilla, mirë po drejtësia është ajo që vendos. Këto lëvizje qytetare
kanë kuptim vetëm në qoftë se vërtet është shkel demokracia dhe në shkel lirit që garantohen qoftë me të drejtën e kushtetutën e Shqipërisë, qoftë me praktikat më të mira të demokracive evropiane. Qartë, Zoti Berisha, ishte kënaqësi, ju kisha këtë mbrëmje drejt për drejt në ora e fundit. Faleminderit edhe juve për mundësinë. Mirë, këtu kemi ardhur dhe në fund të këti programi. Unë ju falenderoj që shëndruat me ne, sigurisht abc.news.al është adresa jonë në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në koreale dhe po ashtu po në koreale, na dëgjoni dhe në frekuencën e radios abc.105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë natën e mirë.